me neve të Zotit Kurti, po spedim cilo qëndrimi ju. Por Zotit cilo qëndrimi ju si opozit. Jo, se po duket se opozita nuk jo, jo, s'ka qëndrim, po s'ka qëndrim? Nuk ka qëndrim, se nacionalizmi ka vërbu. Edhe opozitët, edhe opozitët. Kundër 4, një kombiton, kundër 50.000 njerëzve në veri. Gashi? Po, të shvarët se si e shë situatën. Po, dhe më thonë, me Zotin Matoshi është debatus i fort dhe qëndrimet i ka të forta të cilat i respektoj. Dhe normalisht ka drejt me thonë, s'kini qëndrim, qëndrimi jo është, nuk e kini zonën e dur, ngritjen, krejt. Këtu mune me debatu. Dhe ka apsirë për debat, por mendoj se ajo që kemi bona e kemi dëshmu në vazhdimësi. Te raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kohën kur ne kemi pas përgjegjësi të barabartë me Zotin Kurti të marrur nga qytetarët e Kosovës, ne kemi marr veprimet tona dhe kemi pagu kosto. Pra kemi zhduar qeverinë të bindun se po rrezikohen raportet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të bindun që po rrezikohet ekzistenca e Kosovës në vitin 2020. Sa i përket qëndrimeve për veri, unë dhe komplet qëndrimet tona lidhur me situatën në Kosovë, ne në vazhdimësi kemi pas qëndrime dhe kem duke fillu prej proceseve ndryshme lidhur me asociacionin, ne kemi qëndrim politik se asociacionin duhet të formohet e para. E dyta, asociacionin duhet të formohet si mbas kriterëve të vendosura nga Gjykata Kryshtuese e Kosovës. E treta, asociacionin duhet të drafti statuti i asociacionit duhet të hartohet nga qeveria e Kosovës. Ky është qëndrim zyrtar i LDK-s që nga viti 2019. Qëndrimi i ripërsëritur, i rikonformuar në strukturat e Lidhjes Demokratike të Kosovës, për cilat ne jemi akuzuar. Asociacioni është marrëveshje ndërkombëtare e cilën ju e keni votuar me 83 vota në kuvend në Kosovë. E keni ratifikuar, zoti Goshi. Po ju pse se keni bërë atë? Zoti Matoshi. Po keni neglizhuar për negosht vota. Zoti Matoshi. Se s'ka logjik tjetër mund 40 vjet ni po, ni marrëveshje. E para. Kështu që s'e kanë bërë. Kthehemi te ajo ku ishim. Të dy palët në proces nuk kanë dashur me bë asociacionin. Kan luajt lojna, por nuk kanë dashur asnjë ona palë me bo. As Hashim Thaçi, as Isa Mustafa. Pse se kemi bo unilateralisht veç na. As sot Albin Kurti. Me zbatu. Shef, me detyra tona. Na kemi bo në vazhdimsi veprimi unilaterale. E tona, ku na ka rokë kesh, zoti Goshi? Sepse kemi qenë në koordinim me partnerën ndërkombëtar. Është rasti i marrëveshjes së Rambujes, ku ne kemi nënshkruar Serbia, se kanë nënshkruar. Është rasti i marrëveshjes së Vjenës, ku ne kemi nënshkruar Serbia se kanë nënshkruar, ne kemi shpallë pavarësinë. Është rasti i marrëveshjes sport parimeve ku kanë filluar implementimi i institucioneve të Kosovës në veri të Kosovës, pra është gradualisht. Në rastin e formimit të asociacionit nuk kemi mbrënjë asnjëherë në një fazë ku mundemi me ardhmë për me kapitalizuar interesin e Kosovës. Pra është proces. Qëndrimi, problemi është qëndrimi. Qëndrimi i fortë, i parashyeshëm, duke dhënë deklarata problematike në raport me ndërkombëtarët, ky është problemi që ka qeveria. Jo në vetvete formimi i asociacionit, por qëndrimet e ashpra dhe deklaratat kontraverse. Këto janë probleme të cilat pastaj krijojnë probleme në besueshmëri. Pra nëse ne themi që duhet me bëhet asociacioni sipas vendimit gjykatës shtetësore, kjo është detyrë e jonja sepse ka dalë nga marrëveshja që është ratifikuar. Po gash pse duhet bëhet asociacioni, zbatohet asociacioni pa marr diçka që është. Kur thotë që duhet me u zbatu asociacioni. Jo, po ne po themi po, që është detyrë e institucioneve të Kosovës. Po kjo do të thotë që do duhet zbatohet. Është detyrë. Po dhe? Po pra. Po pse duhet zbatohet pa patur të njohjen e Serbisë? Atë punë kushtrim. Se duke tentu me i forcu argumentet për dali me konkluzion absolutiste. Jo, po vetëm pyetja është, se kjo është edhe tek bazikja. Shumë kush në vetëvendosje thotë që me një varforme kjo është arsye që nuk po bëhet. Kur po del në konkluzion absolutiste, për pa elaboru e idenë, pastaj nuk po kuptohet qartë që ka për do me thonë. Qëndrimi zyrtar i Lidhjes Demokratike të Kosovës në qeveri. Po. Dhe në vazhdimësi ka qenë, ne me Serbinë nuk merremi vesh për asgjë, nëse nuk merremi vesh për gjithçka. Pra e dini që ndrim ka qenë, kur ka ardhur Albin Kurti në pushtet, ka thonë,
ne me Serbin duhet mas pari të normalizojmë raportet, pra e ka përmbys edhe konsensusin ndërkombëtar që ka qenë, sepse kanë fillu me mbyll kapitujt, kanë disa kapituj e negociu dhe mbyll. Zoti Kurti e ka gjujt ato, ka thonë, unë du mas pari parime, pastaj marrëveshje. Dhe Serbia me gjithë ka prita, përdojmë parime, parime t'jepim. Edhe o quë ka bu masarej mas 2 vjetë e qeverisje dhe negociata, besetime, kam rinë një dokument një faqe e gjys, që e ka qujtë marrëveshja e parimeve, dhe pastaj e pëjder problem vetë. Pra, konkluzioni përvoja, përkreja ndërkomtare, koordinimi ndërkomtare ka qenë për një dokument final në raport më Serbin, ku qëndrimi jonë, i pa negociushim, i deklaruar ka qenë që ne duhet të mbyllim me njohje reciproke. Dhe ka qenë qëndrimi dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ju kujtoni edhe letrat e presidentit Biden, edhe letrat e presidentit Trump që i kanë dërguar presidentit Serbisë dhe presidentit Kosovës, që duhet të angazhoni seriozisht në bisedime për njohje reciproke. Dërsa tashmë me ardhmën e Zotit Kurtin qeveri, ajo ka ndryshuar dhe nuk është më. Kurti është fajtor. Sepse ka kërku vet, po ka Kurti fajtor për heqjen e njohjes reciproke. A bie kështu? Unë as nuk po e shpalli fajtor, as jo fajtor, sepse kjo tendenca për me dhon konkluzion absolutist është e gabuar. Unë po thon fakte. Fakt që mundi me verifiku, jo është se Zoti Kurti me ardhmën e qeveri ka thon ne nuk do marrveshje gjithëpërfshirëse finale obliguese, po do marrveshje për parimet. Mas pari do mi vendos parimet, pastaj marrveshjet. Dhe parimet ka thonë duhet vendosen mbi 5-6 parimet që i ka deklaruar në kuvendin e Kosovës dhe ka mendu se momentin që i deklaruar unilaterisht dëshirat e ti në kuvendin e Kosovës ato e standart ndërkombëtar. Dhe tas mas 3 vjetve ka ardhur një situatë ku i ka raportet e tensionuara me krejt botën dhe ku po thotë se është mirë me shku në zgjedhje, po më duhet dyqysh me bindë opozitën se duhet me shku me 2/3 në zgjedhje. E keni po sot deklaratën, e keni po dje deklaratën e djeshme ku thotë unë kam po gabime sepse s'kam pas përvojë dhe kam lexuar shumë libra, edhe libra që kisha pa lexuar gabim se mungesa leximi i librave. Je duke interpretu tani. Libra që i ka lexuar gabim. Libra që interpretoj, po është e vërtetë që unë interpretoj. Po nëse ti e citon, lutem citoje, se nuk po mbuj me riprodhu, po ai thotë ai thot se unë kam lexuar vetë libra s'kam pas përvojë. Po. Dhe nga librat e kam kriju përshtypjen e gabume. Po. Çfarë thotë? Po, ti bën që i ka lexuar gabim librat. Po. Okej, kjo pjesë e interpretimit. Para se ja fjalën ne spa, jo vetëm pak, duro Halil merr shënime e ke iPhone-in aty. Çfarë thot kryeministri Kurti sot në intervistën për Radio Evropa e Lirë, thot për sa i takon marrëveshjes me Beogradin, cilën dhe natyrisht jemi duke diskutuar pas një vjetori të